I dha fund me Trixën, ish banori i kthehet keq Donaldit, mashkull pashtyll kurrizore. Donald Veshaj dhe Beatrix Ramosa janë darë si pas të gjithë gjasave vetëm pak dit pasi aktori doli nga shtëpia e Big Brother. Në festën e Top Channel, ata nuk u pan bashk, ndërsa dyshimet nisën pasi u pan hapur injorimet ndaj njëri tjetrit dhe në rrjetet sociale. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dyshimet për një krisje ose ndarje i vulosi Trixa duke i bërë unfollow Donaldit dhe duke akuzuar për një loj atë nëpërmjet kësaj story. Pas këtij lajmi ka reaguar ish fituesi Big Brother Anait Kaloti duke i quajtur Donaldin mashkull pashtyll kurrizore. Kur unë flisja të vërtetën, ju që jeni mësuar të gënjeni, vetëm më hidheshit kundra. Më vjen mirë që Trixa nuk ngjan me disa nga ju. Në Shqipëri gjen pafund meshkuj pashtyll kurrizore që gjithmonë shënjestron një femër që i vën gishtin në plag, që t'i tregojnë shokëve çfarë ngjyre ka gjaku. Ca të përhumbur e ca të përkullur, qytetari nuk e blen dot lirë, përsa ko në pazar shiten vetëm produkte fshati, është prehur ish fituesi Anait. Thank you.